Empatia. Au, edhe nëse unë të them, ti nuk ke empati, të mungon një aftësi emocionale, kush është diferenca këtu? Patjetër që është aftësi emocionale. Patjetër. Patjetër, o palaço burr, që fut xixa kot. Mbaj fjalët që të takojnë. Mbaj fjalët që të takojnë se të justifikojnë veprat e tua. Të justifikojnë veprat e tua. Ti je palaço. Po. Pyesim, ata baballarët atje jashtë çfarë mendojnë? Unë apo ti? Patjetër. Kurse unë jam fituesi i kuizit të Hajde një sekondë. Unë s'jam baba, unë s'jam. Çfarë sekonde? Unë nuk jam baba, mjafton. O Shëndrit. Unë nuk jam baba. Shëndrit, nëse do me mua një diskutim, Shëndrit, i ke dhënë të njëjtin koment. Të lutem, po ta them prapë, po ta them, po ta them prapë. Po vjen ti dhe ma hap këtu përpara fytyrës. I kena thënë. Vjen ti dhe ma hap përpara fytyrës. Mos deformo fjalët kur janë të njëjta, ose pas kemi qenë të dy gabim atëherë. Stenaldo, jam tu tu e kundërshtu. Nuk po më kundërshton. Çfarë deformimi? Po po ça po po ça po kundërshton, o Shëndrit? O Shëndrit, ça po kundërshton? A ja kupton o Shëndrit? Shëndrit, a ja kupton? O Shëndrit, çfarë po kundërshton se nuk kuptoj? Shëndrit, Pse duhet ti, po pse duhet ti të biesh në nivelin e mirë? Nuk po të imponoj mendimin o burri dhe nuk e ndryshoj. O Shëndrit, jo ma ndryshon mendimin. Edhe ky le të ma kupton. Po ta them, ta kam kuptuar. Ke shumë të drejtë për.